Radio Shkupi. Pak më ndryshe. Pak më ndryshe. Më ndryshe. Pak më ndryshe. Përshëndetje të nderuar dëgjues të Radio Shkupit, është ora saktë 17:00, ndërsa sot jemi ditë e martë, jemi 9 shkurt, jemi duke u shoqëruar me emisionin pak më ndryshe, ndërsa si zakonisht tani vetëm jemi gati ekipi, Kaltrina, Mustafa Rahimi dhe unë Hajru Shmani së bashku sot jemi rikthyer me një emision tjetër të pak më ndryshe me mysafir tjetër special. Përsëri jemi kthyer muzikës popullore shqiptare dhe mysafirja që është së bashku me ne, sigurisht që ka një karrierë të bujshme dhe për gjithatë që ka arritur deri më tani do të kemi se çka të flasim për 60 minutat në vazhdim. Është Lindita Porellku, mirë se na erdhe, shpresoj që të kalojmë çast të mira me Linditën. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Përshëndes për të gjithë ndëgjuesit e Radio Shkupit, të emisionit tuaj pak më ndryshe. Dhe me të vërtetë që ka pak më ndryshe. Shpresojmë që edhe ju si edhe mysafirët e tjerë të ndjeni ashtu gjatë emisionit ton. Zakonisht kalon këtu minutat e emisionit, kalojnë shumë shpejt, pasi flasim për gjërat bukra, edhe për atë jemi mbledhur këtu. Në vetë hymjen, do me thënë edhe Harushi, teksoj se ju keni një karier të gjatë në muzikë, keni filluar shumë herë të merën e më muzikë, nëse nuk gabohem, keni qenë diku 6-7 vjeqe, ose ndoshta edhe më e madhe, por ka qenë një kohë kur ndoshta për femrat shqiptare këtu në Maqedoni ka qenë pak e vështirë të deportohet, të dilet në skenë, dhe ju keni arritur që ato pengesat i te i kaloni dhe të realizoni ëndrën dhe dëshirën tuaj. Na falni pak për këtë periudhë të jetës tuaj. Po, të kthejmë brapa, do me thonë ka shumë vite. Është e vërtet që kam filluar prej një moshe shumë të re. Kam qenë 10 vjeçare kur kam filluar të këndoj. Dhe normal, tash në rast se kthejmë në atë kohë, ka qenë shumë më vështirë për të depërtu në skenën muzikore. Ka qenë më vështirë, mirë po, dëshira e madhe, kam punuar, ka qenë diçka që kam punuar, kam kënduar këngën kështu me shumë mendje dhe dhe me thënë, kam arrit deri këtu ku jam sot. Linda, sigurisht që vitet pothuajse janë të përbashkëta me karrierën. Shumë pak vite kishin kaluar që fillove të merresh me muzikë. Mos themi dikon mosha 6-7 vjeçare, shkolla fillore sapo kishte filluar dhe më njëherë u zbulua talenti i si filloi ecuria e karrierës. Ishte gjithçka në përdhomat e shtëpisë, mshefur dikon mbas ndonjë muri dhe apo duke u shikuar në pasqyrë, apo si filloi e gjithë rrjedha e karrierës tënde? Po shive, normal që ka dikush që e përcjell talentin, apo në rastin tim ka qenë baba im, ai i cili e ka zbuluar talentin tim. Është fakt ajo që kam kënduar në për shtëpi, në për ku kam qenë, kështu që ai pa përtes më ka antarësu në Shoqërin Kulturë Artistike Epe Palikuqi, ku provat kanë qenë gati 3 herë në javë. Kam shkuar regullisht, kështu që normal, tash baba im ka qenë ai që ka zbuluar talentin tim. Mirë, po pastaj vazhdove në Shoqëri Kulturë Artistike, jeni në regjistruar më njëherë fillimisht në Shoqërinë Kulturë Artistike Ipe Palikuqi, dhe aty pastaj kishte kushtmerre, se si zakonisht kanë qenë institucionet vërteta, Ipe Palikuqi dhe Minduraku, që kanë ditë menaxhojnë me të rinjtë, me fëmijët, që në moshën e fëmijërisë. Kështu ka ndodhur edhe me ty. Thotë, kemi tani vetëm të ndjerin Alush Hamidi, cili ka qenë kryetari asoj kohe, dhe sigurisht ai ka arritur të bëjë edhe bisedat e para me familjarët tu që ti jesh pjesë e kësaj shoqërie. Po, kam do me thangë gjithër, kam pasur respekt për të ndjerin në zoti Alush Hamidin, i cili me shumë andje kështu më ka pritur, jo vetë maj, po të gjithë antarët e Shoqërisë Kulturë Artistike në atë kohë Ipe Palikuqi, me qenë se kam qenë një ndër antarët më të reja në atë kohë,
dhe më kam përkrahur në çdo aspekt, pastaj ka qenë edhe publiku ai i cili më ka pritur shumë mirë. Kështu që ajo është vërejtur në çdo koncert, kështu që edhe antarësia në atë kohë e shoqërisë ka qenë edhe për ato një krenari që kanë një antare shumë të re, po me shumë talent. Kështu që çdo gjë ka shkuar shumë mirë. Po, ju keni qenë vogël aso kohë, ndërsa angazhimet kanë qenë më aja, keni pas koncerte, gjithante në përmashtë të një, po edhe jashtë, si ja keni dalë, do me thënë, në atë kohë, pasë e keni qenë edhe në shkollë, ju ka penguar kjo në mësime, ose Them të drejtën në rrasë se kisha mundur të akthej atë kohë, do ta kisha kthyer, me qenë se me të vërtet shumë na mungojnë neve tash këngëtarve koncertet, organizimet e ndryshme. Në atë kohë du me thënë ka pas edhe një vullnet të gjitha antarët, ka pas vullnet për punë, për çdo gjë. Normal, kam pas vështirësi edhe në shkollë, pse kam qenë mirë, po kam pas përkrahje edhe nga ana e arsimtarve, nga ana e profesorve. Kështu që them të drejtën, në rast se bëj krahasim në atë kohë dhe tash, shumë ndryshe është. Po, definitivisht po. Mungojnë organizime, mungojnë koncerte, turne. Ka pas vullnet, ka kemi pas po. Për çdo gjë, domethënë edhe provat që i kemi bërë dhe çdo gjë ka pas një farë atmosfere në mes antarëve të shoqërisë. Po. Po kur ishte ai momenti kur prej një shoqërisë kulturore artistike i Be Palikuqe vendose domethënë që ti përkushtohesh pak më shumë karrierës tënde si soliste, duke punuar këngë tua? Po shife, një kohë gjatë kam qenë më gjatë kohë në Ive Palikuqi, pastaj bëra një pauzë, pastaj u antarësova në ansamblin e Minduraku. Kështu që më veç kur u vedisova kështu edhe duheshi që të punoj edhe më tepër vetë si soliste, përkushtojmë këngëve më tepër, pak më profesionalishte kam fjallën. Do ishte të punojt këngë, albume, sende, me qenë se puna e kërkonte. Mbesim edhe pak në të kaluarën. Kemi dëgjuar shumë shpesher për shumë këngëtarë që kanë ndjerë në Kosovë fshati quajtur Mushtisht. Ndërsa për Maqedoninë themi që është Serbica, prej nga edhe keni prej ardhja një, edhe pse jeni e lindur, mendojnë Shkup dhe keni vazhduar të jetoni tan kohën këtu, por Serbica ka dhënë disa këngëtarë, është një prej tyre edhe Bexhet Jagodini, që ka qenë një prej këngëtarëve shumë të talentuar që sot ndoshta pak më rrallë shohim, ndoshta ka bër veten konkurrenca me videoklipe, me pak ndryshime që është bërë në muzikë. Na flitni pak për Serbicën si vend që ka ndjerë këngëtar të ndryshëm dhe keni shkuar atje, jeni takuar me kolegë të ndryshëm që kanë dalur nga ky vend i Kërçovës dhe si është ndjenja për fshatarët atje apo bashkë qytetarët që kur shkon lindita dhe si zhvillohet biseda, çka bisedohet konkretisht? Po, unë jam me prejardhje, jam kërçovare, do me thanë, thaj mirë fshati Kastriot është tash. Kastriot. Ka qenë Sërbis, tash është fshati Kastriot. Po shife, normal që është një krenari edhe një ndjenjë e veçantë si për mua, si për bashkëfshatar të mi, me qenë se dhe ato krenohen jo vetë me mua, po edhe me Bexhet Jagodinin. Kështu që ka këngëtar shumë të mirë Kërçova, por fati im ka qenë, do me thonë, që unë jam lindur në Shkup, kam jetuar në Shkup, jetoj, punoj, ndërsa kolegët e mi nga Kërçova punojnë, mirë po janë vetëm në Kërçov, pak më vështirë kanë mundur deportojnë në për qytete tjera dhe të punojnë pak më profesionalisht. Raportit i kam shumë mirë, si me Bexhet Jagodinin, si me Vlezri Dervishi, ka dhe këngëtar tjerë nga Kërçova. Kështu që është fatim që kam rritur deri këtu, po edhe ato jo që nuk punojnë, po punojnë pak më pak. Je ndikuar prej tyre ta këndosh këngën korçovare? Është e vështirë pak ndoshta të këndohet në stilin Kërçovës? Sa ke arritur ta kesh në albumet e tuaja apo në paraqitje, sa e ke përdorur atë stil të këngës? Shefa, kënga korçovare është për ta kënduar është shumë vështirë. Unë
me qëllim nuk unë normal këngër qovare këndoj, mirë por natë mënyrën se si duhet këndojn ashtu originale, ato e këndon vetëm Begjetja Godini, Vlezri Dervishi, këto familja e Zajazi, trio Zajazi, edhe ato kanë qenë mjeshtër për të kënduar. Është vështirë, kështu që nuk mundem ta këndoj unë, meqense unë nuk kam qenë aty që ta marra teknikën e të kënduarit asaj këngë. Mirë po, unë e këndoj me dialekt kërçovar. Me thonë, nuk e marrë këngën si disa për që më mos përmendi kësë këngëtar, e marrin këngën kërçovare si këngë kërçovare, mirë po e këndojnë në stilin për shembull si në Kosovë, me dialekt kosovar. Do të thonë në rast se mirë të këndohet kënga kërçovare, duhet edhe theksin e fjalëve ti këndosh ashtu si është originale. Mund të thuash për shembull prej këngës kërçovare, cilat janë thekset ku duhet për shembull të lakohet gjuha apo çka në fakt e bën të veçantë atë këngë për shembull po, ja, stil. Po ja, në rast se thon hajrësia je merr, do të thonë dallohet merr edhe mirë. Ka një <njërë. laughs> Për shembull edhe këngët O moje merr lule me shamej, është një këngë. Për shembull në rast se merr ndonjë këngëtar tjetër e këndon O moje mirë lule me shami. Un kam kënduar me vëllezrit Lutfiu një album të tërë kemi bashkarisht. Është për shembull një këngë Mori Cuce Re me gjithata flok, me gjithata flok. Pastaj e kanë marr këngëtar tjerë ka këndu O moje mirë, O Mori Cuce Re me gjithato flok. Do të thonë nuk e këndojnë origjinal. Po. Kështu që është mirë kënga si këngë mos i humbet originaliteti, qoftë ajo kërçovare, qoftë ajo tetovare, qoftë këngë po logu. Po. Kur jemi këtu te originaliteti, ti ndër vite je munduar që ta ruash atë edhe në edhe stilin, edhe mënyrën e të kënduarit, ndoshta kohëve të fundit ke filluar domethënë të provosh edhe ti diçka të re, por zakonisht gjitha këngët e mbajnë atë vulën e lindit. Si domethënë ke arritur që ta mbash këtë? E ke fjallon për këngën popullore. Këngët popullore, në po shife, me qenë se unë kam nis me ato këngë të mirem, të këndoj, unë si lindita kur kam fillu të këndoj, kam për cilë këngëtare të mirë njohura, si Parashevi, si Maku, si Merita Halili, këngë të për shembull në atë kohë Shkurte Fejza, Shqipe Kastratin e kam adhuru shumë si këngëtare, dhe sot e kësaj dite adhuroj. Kështu që unë me ato këngë kam fillu, edhe ajo është ajo që unë e kam pranu si këngë edhe që më ka pëlqy. Tash, unë mund them që ndoshta me kalimin e kohës, vetë koha, vetë situata, vetë jeta, vetë njerëzit kërkojnë diçka më ndryshe, mirë po unë jam ajo që jam. Unë jam originale ajo që jam. Si Lindita Purrellku, që njihem si këngëtare këngës së pastër shqipe. Tash, pa marë parasysh në rase ndodhë më thrasin edhe në dasëm, po, bjetë se unë kush jam. Po, dhe nuk të arritur të influencohesh nga këto rrymat të themi tani që janë futur në këngën popullore. Po, të drejtën asë që kam provuar, deri në atë shkallë që kuj, po, normal, mbahem aty, nuk dua shumë pika asaj rrugë. Do të ngelemi akoma këtu tek fillimet e tua, do të duam që ta përkujtojmë ndoshta këngën tënde të parë, sigurisht e mban mend cila ka qenë kënga që e ke regjistruar, domethënë në studio flasim tani si këngë personale tënde, jo ato këngë që i keni kënduar bashkë me ansambl. Kënga ime e parë që kam incizuar në kuadër të televizionit Shkupit ka qenë kënga Aman kam një bab, në atë kohë ka qenë edhe orkestri i regjisor në radio televizion dhe si këngë ime para është ajo këtu në televizion. Pastaj ndërsa kënga ime parë që jam prezentuar në koncert ka qenë Çpo kërsasin pushkat. Kënga ime Pali Kuqit në atë kohë. Po, ja, ka shumë këngë këtë bukra të asaj kohë edhe ne për fatë mirë kemi në fonotika në radio Shkupit një bile pjesë dhe na mungojnë shumë. Them të drejtë me shumë kështu andje indigjej këngët si në radio në tuaj me thënë këngët që i kemi kënduar shumë apara. Po. Do të vazhdojmë domethënë të ngelim këtu, dua pak të ndalem tek bashkëpunëtorët me të cilët ti ke punuar për realizimin e këngëve. Ke ndryshuar ato domethënë që nga fillimi e tani apo preferon të mbash një
ti kesh dhe me thënë ata personat e caktuar me të cilët zakonisht bashkëpunon për këngët tu? Bashkëpunëtor të mi që i kam kështu më tepër, do me thënë një kohë më të gjatë, është Ardian Kastrati, me cilin viteve të fundit kam punuar shumë këngë dhe me tekst nga Hasbi Thera, Hasbi Ahmeti, i cili më ka shkruar tekste shumë shumë të mira, kështu mi ka qelluar, se normal për një këngë të realizohet bëhet e mirë, është edhe teksti. Unë gjërë kam pas, do me thënë, kujdes, kur kam zgjedh, kur kam bërë për zgjedhjen e këngëve, të zgjedh bashkëpunëtor të mi edhe tekstet. Çdo herë kam nuk kam shpejtuar, po atë që e kam punuar më nga dalë, mirë po tjetë mirë. Do me thënë Ardian Kastrati, me tekst shkruz nga Hasbi Ahmeti, kam bërë këngë edhe nga Avni Qaili, Virusi, do me thonë këto janë ato që kam tash ka dhe me disa mi po zakonisht them të drejtë në Kosovë nuk kam shkuar ende, nuk kam bërë në një këngë, me qenë se kam qenë e kënaqur me këto bashkëpunëtor që bashkëpunëtor tash po vendas se shife për një këngëtar shumë e rëndësi të gjesh një gjutë për bashkët me bashkëpunëtor, me qenë se a e din stilin tim, a din zërin tim, e din çka kërkoj, kështu që edhe e ke magjik. Po, jo që nuk e kam në plan të kërkoj edhe ndonjë këngë qoftë nga Kosova apo nga Shqipëria, po do të shohim, do t'ja lëm kohë. Pse jo? Po flasim domethënë për ato këngët e Ibe Palikuqës, më mendoj që do të ishte radhës që ta dëgjojmë tani një këngë që e keni kënduar aso kohë me ansamblin Ibe Palikuqë, bëhet fjalë për këngën Të Kërkova ditë e natë. Oh, ajo është një këngë shumë e bukur. E vjetër. E vjetër dhe shumë e bukur njëkohësisht. Juve keni këngë të mia në radio shumë këtu. Këto që kanë duket këngë Ibe. Të Kërkova ditë e natë kam qenë 17 vjeçare. Në shkollën mesme, sigurisht. Në shkollën mesme. Ne ndjekim këngën e vazhdim dhe rikthehemi përsëri në studio. Të kërkova ditë e natë.
kthyer përsëri në studio. Kemi dëgjuar një këngë shumë të bukur, të cilën e komentoshim edhe këtu, domethënë në studio bashkë me Linditën. Është një këngë që në çfarë do kohë ta dëgjosh edhe pas sa viteve, ajo shumë e këndshme për ta dëgjuar dhe ka një vlerë për dallim prej këngëve të fundit, domethënë të sotme të quajmë kështu që nuk ka një muaj, dy muaj edhe një gjatësinë ka shumë shumë të shkurtër. Pikrisht Linda do të deshim përsëri të kthehemi në pjesën kur në kohën kur ju do thotë ishit një prej këngëtarëve që në moshë të re, por në përgjithësi talente që vazhdojnë domethënë sot të jenë këngëtar eminent në estradën e muzikës shqipe kanë filluar që herët. Është Miranda Ashani, është Severxhane Laçi, pastaj ka qenë Gjulia Çollaku e shumë të tjerë, Lumturia Xhami, po edhe në pjesën e meshkujve mos flasim vetëm për femra, po me që jeti ra ashtu të si zbuloheshin talentat dhe pse sot nuk kemi këngëtar të tillë, apo thjesht tani veç më modernizimi i shumë gjërave bëri që këngëtarët të dalin më tepër thotë me këngë personale pa ndonjë shoqëri kulturore artistike dhe kështu vazhdojnë karrierë solo. Shefa Erushon me keqardhje them edhe prapë edhe para pak e cika, kisha dashur për shembull të kthehet ajo kohë kur kemi nis të këndojmë, domethënë si unë si gjithë këngëtarët që i përmendet kolektemi. Me qenë se Shkupi, si Shkup ka këngëtar shumë të mirë, dhe me thanë këngëtar të njohur që atë e vlerësojnë gjithë, qoftë Kosova, qoftë. Dhe ku është, dhe me thanë, problemi është se në atë kohë, jo rastisht e përmenda shoqërit kulturo-artistike. Tash kemi shoqëri kulturo-artistike, mirë po, më të përfunkcionojnë me valle se sa me këngëtar. Me thanë, për të pasur antar talent të ri, duhet dikush që të punon. Në këtë rast, shoqërit tona nuk ka një orkestër, qoftë janë ansamble, mirë po janë ansamble për valle, për orkestër, për këngëtar nuk ka. Ndoshta do ta kisha vën fajin aty, me qenë se këngëtar të ri, kush do të këndon, s'ka ku të tregon veten e vet. E kështu që marrin, shkojnë për studio, të pagojnë të holla sa s'duhet, pastaj me ato teknikat e veta, ua rregullojnë këngët, zërin andi këndi. Kështu që faji është të institucionet tona kulturore. Ju edhe më te jeni antare e Shoqërisë Kulturore Artistike dhe Palikuqe, po? Jo, nuk jam. Nuk jema. Nuk jam askundi antare, mirë po kontriboj, do me thënë gjdo ftes ku kam. Desha ta lidh këtë, se sa ju kontriboni në, themi, gjetjen e talenta, dhe përshemë, shkoni në për shkolla, keni një karierë gogjat madhe, dhe thot me vite dhe, a keni prej përvojë edhe prej maherët, se si jeni zbuluar ju, si kanë punu me ju, dhe kështu që dikush sot bëhet, dhe thot, pishtari i kësaj kohë moderne, që nxirren përsëri talentet nga shkolla, nga ashtu është, mirë po aty duhet merë iniciativ dikush, unë e thashë, këto që janë kryetarë të shoqërive, duhet marë iniciativ njëre këtë formojnë orkester, shkakus që kur do të shkon për shembull të kërkon antar, atë antar duhet dikush të ushtron të punon me atë. Neve pikë pare nuk kemi orkestër për të punu dikush me ato. Unë jo që s'kisha dash për shembull të jem një iniciatore se ajo bëhet fjalë për kulturën tonë, që është një gjë shumë me rëndësi. Fatkeqësisht unë them që te neve në Maqedoni nuk funksionojnë shoqëritë kulturo-artistike si duhet. As pak, do me thënë, bëj krahasim në atë kohë neve kur kemi qënë edhe tash. Sot të rritë më të i përkallojnë kohë në për interneta, në për qajtore, në për vende kështu kotë, bosh, ndërsa nuk marin atë dëshiren për të antarësu, ose të marin iniciativ ato që duan, për që mund kam pas dëshirë, jam antarësu, kam shkuar, kam bërë prova, në me thënë edhe ato të marin iniciativ për vetën e vetë, në rase duan që të mbrin aty të shkojnë pak më përpara. Po, disi si kur më parë,
më shumë jesh dën rëndësi edhe vetë këngës popullore, pasi ju keni nisë me këngë popullore, ndërsa tani disi të rinë si kur gjithuan më shumë këto këngë të bavice, këto zhandre të rria, këtë di hip-hop, R&B, gjëra të tila, ja, edhe si kur kënga popullore po lihet anash, edhe më duket se këto gjeneratat e rria që do të vinë, si kur nuk do t'i njohim bile ato këngëtarët e më pashë me lere më muzika në tyre. Fatkesisht është ajo. S'ke çka të bësh, nuk mundesh ndryshosh diçka që nuk ke fuqi për të ndryshuar. Shkaku asaj se kush i ndigjon për shembull tash ja, janë të pakët ato që i ndigjojnë këto këngë ose që i adhurojnë. Ko ti punon, për shembull kur s'ke ku ta këndosh atë këngë, fjala vjen do të bëj tash jo që nuk dua, un kam këngë që mundem ti ripërtriti, punoj mirë, po për kë? Drase unë prezentojmë një televizion program dhe viti 3, ai producenti apo organizatori kush është shef punën e vetë ku ka më tepër, do me thonë profit në atë që këndon ti, do me thonë nuk i pëlqen kënga, nuk të pranon, kështu që të rritë sot qka ju, do me thonë qka u rezervon atë edhe ndigjojnë ato. Pam rastisht në profil edhe djali, si duket merret pak me muzikë, aritoni me violinë, pam sa keni ndikuar ju tek ai që ta ndjek hapin tuaj të jetë me muzikën popullore, si qëndron situata? Shefe, unë nuk kam ndikuar rast pak, shkaku se nuk mundesh ndikosh në rast se pak nuk tregon domethënë interesim në muzikë. A e normal që tash kanë gjatë prindat, kështu që e ka zgjedhur violinën si instrument, e ka mbaruar shkollën e ulët të violinës, dhe mirë po nuk ishte dëshirë të vazhdon shkollë të mesme, është krejtësisht tjetër kundi, mirë po është një violinist shumë i mirë që besoj se do të bëhet edhe më i mirë, punon, ka vullnet, ka dëshirë. Do ta ndjek muzikën popullore, nuk do të shkoj do ta ndjek, jo. E kam plan që ta marr edhe pak pres për atë, ta përvetson pak më mirë violinën, kështu që e kam plan ta marr me vete. Po, dasma mbrëmje. Interpretosh. Okej. Duhet të ndalim pak tek festivalet, nuk i kemi të shumta, por ato që i kemi pasur, domethënë të këngës popullore, linditën e kemi pas aty me këngët tua. Më fol pak për këtë eksperiencë, domethënë të pjesëmarrja në festival kërkon një përkushtim tjetër. Pastaj është ajo momenti takimit me kolegët aty, janë edhe ato momente interesante, na fol pak për këtë përvojë tënde në për festivalet. Po, festivalet fatkeqësisht nuk kanë jetë të gjatë neve këtu në Maqedoni. Po. Sa fillon një festival, ndodh diçka, ndërpritet. Do të thënë, unë e thash edhe parës në aspektin e kulturës jemi shumë poshtë. Po, do me thënë vitin 2001 kur organizua e festivali par Festi Popullor, ka marë pjesë dhe ka marë qmim nga publiku vendin e par. Pastaj kishte një paus, pastaj prap para sa kohë kishte prap një festival. Kam qenë, do me thënë, e interesuar për pjesë marje dhe kam kontribu normal si këngëtare. Po, fatkeqësisht nuk kanë vazhduar se nuk e di për çfarë arsye, mirë po normal që është një ndjenjë mirë që takohesh me koleg jo vetëm nga Shkupi, po edhe nga qytete tjera, nga vende tjera. Po, kur jemi këtu te kolegët, sa Lindita bashkëpunon me këngëtarë të tjerë për të realizuar këngë, e dim bashkëpunimin e fundit me Arshikun, po sigurisht keni edhe bashkëpunime të tjera, sa i preferon domethënë ato? Shive, çdo bashkëpunim për mua është i mirëseartë. Normal, bashkëpunim në atë kuptim që edhe mua si këngëtare që të më përshtatet kënga me cilin këngëtar do të këndoj. Tash, me Arshikun kemi bë një bashkëpunim që kemi gjetë një gjutë për bashkët edhe për këngët, edhe ka dalë këngët shumë të mira. Kam bashkëpunime me këngëtar të ndryshëm në për potpuria, në për këngë tjera, kështu që
për mua çdo bashkëpunim rasë më ofrohet apo i ofroj dikujt është si mirëseardhur. Po, keni pasur nëse nuk ka bëhem tani për festat e fund vitit disa këngë përbashkëta me këngëtarët, po potpourri diçka të tilla, po. Po, kemi marr, domethënë iniciativën e kishte, po, iniciativën e kishte e Krem me Mishi, ai i cili e bori krejt këtë organizim. Ka dal një potpuri shumë e mirë, sa që ka dhe shumë komplimente, me qenë se dhe njerëzit kanë dëshirë, do me thëmë, për ashtu këngësh. Kemi punuar neve në atë konë më para ashtu këngësh, të vjetra, me këngëtarë ndryshëm, po dhanë zoti që të vazhdoj më tepër, kështu të kemi këngë, bashkëpunimet ndryshme. Si mund të shofim konkurencën në aspektin pozitiv, po flasë për konkurencë, Kosova, mendoj që edhe atje festivalet popullore si duket dita ditës po humbin. Shqipëria ka kohë që nuk organizon. Njëjtë edhe Maqedonia do të kishte filluar me festivale, por thjesht edhe këtu si duket nuk po vazhdojmë. Pse ky ngurim të organizohen festivalet popullores nuk po vazhdon, thotë më tepër gjithë po kahzohen nga muzika e lehtë, nga muzika zbavitse, e cila ndoshta mund themi për organizatorët mund të del më fitimprurse, më profitabile, apo thjesht kënga popullore mendojnë që ndoshta, apo thjesht edhe këngëtarët nuk janë të interesuar. Ku qëndron problemi që nuk po organizohen festivalet kohën e fundit? Po, unë them drejtën nuk e di çka ndodhet me këto festivalet e këngës popullore. Është fakt ajo që për këngë të lehta më tepër punohen, më tepër nuk e di ku qëndron problemi me të vërtetë. Rase kthehemi më përpara për shembull në festivalet e Shqipërisë ka pas edhe ka kompozitorë cilët kanë punuar special për ato festivalet këngës popullore, kanë punuar këngë me tekste, me krejt. Them të drejtën nuk di ç'të përgjigje, ku qëndron problemi. Po është vërtet që më tepër punohet me këngë zbavitse, me këngëtar që këndojnë muzikë të lehtë. Nuk do të kisha thënë që njerëzit dëgjojnë vetëm këngë të lehtë apo. Sigurisht, po. Popullore në të shumë të në rasteve thot është e pranishme më tepër në ekranet televizive, por gjithashtu edhe thjesht edhe dasmat nuk mund të bëhen pa këngën popullore, dhe mendoj që ndoshta pikërisht aty edhe mund ta gjejmë esencën dhe burimin e kulturës, të zbavitja mund ndryshojë edhe ka evoluar shumë me kohën e fundit. Po, se kemi njerëz që miren me këto, qoftë në aspektin domethënë për muzikë, qoftë për tekste, kemi tekst shkruar shumë të mirë, kemi muzikanta shumë të mirë, kompozitor. Tash, ndoshta nuk gjendo një gjutë përbashkët ato me organizatorët e festivaleve që i organizojnë. Ka diçka që nuk funksionon. Sa jenë rjedha edhe me rjetet sociale, me YouTube-en, sa i kushton rëndësi videoklipeve të cilat edhe të gjithë presin shumë klikime dhe pastaj të flitet pak për to më tepër në media. Shohim që në media nuk je shumë, nuk flitet shumë për linditën, thjesht do të thonë ke qëndruar ajo që je dhe nuk ke lënë hapësirë për të marrë me thashë thëmen, do të ke qenë stoik në këtë aspekt. Por keni faqen tuaj në Facebook, kontaktoni me fansat tuaj, si qëndroni këtu? Shife, unë nga natyra nuk jam person që kam ditur të imponohem, ose po kam dashur të imponohem, shumë në... është normal që kam faqen time, kam fansat e mi të cilët i kam të shumët, edhe për mua është, do me thonë, reale ajo që fansat e mi rase nxjerr një foto, rase nxjerr një këngë, një video, i kam klikimet reale ashtu si janë. Do me thonë, për mua është kënaqësi ajo që për çdo gjë më përcjellin, më përkrahin, më japin sugjerime të ndryshme. Jo që nuk punoj në atë aspektin për YouTube, po thjesht ua kam lënë produksioneve të ndryshme, me për shembull do ta cek produksionin Arboni nga Gjilani, të cilit ja kam dhënë dy videoklipe të mia, që kam punuar një para dy viteve shkon nga Dasma,
dhe balada ime fundit para një viti, kështu që unë veci Linda nuk jam marrë në atë punë. Ua kam lënë produksioneve tjera, ta është ato sa kanë klikime si produksion është diçka tjetër. Mirë po unë të lidhë në një kontrat me YouTube ose me online, ato si janë, unë ende nuk kam lidhë në një kontrat, kështu që ndështë atë kisha punuar në atë nat aspekt kisha pas edhe unë ndonjë. Po si qëndron vlerësimi jot për videoklipet, pasi është bërë tani më si trend që secila këngë që të qëndroj pak më gjatë duhet të ketë videoklip, për dallim që më përpara domethënë nuk ka qenë ashtu. Një këngë mirë ka qenë mirë dhe është dëgjuar edhe pa videoklip, ndërsa tani sikur imponohet videoklipi që një këngë të dëgjohet. Më shumë. Po, shife, vetë puna e kërkon që ja, tha dhe Hajrushi, duhet pa tjetër të punojsh që të bësh një videoklip të të shofi njerëzit se Linda ka punuar. Se ja, kështu, në rase unë, Martin umre këngët, sa këngë kam incizuar, sidomos të ju këtu në radio, keni shumë këngët e mia, ka shumë, po kotësht. Do me thonë, njerëzit së duan bësh një këngë, një videoklip edhe të të përcillin se Linda ka punuar diçka. Ashtu vetë koha ka ardhë dhe unë mendoj që për një këngë, rase unë kam investu për shembull për atë këngë, kam paguar ai që ma ka bërë këngën apo teksti, normal që nuk do të kisha dashur kënga të më shkon poshtë. Pa tjetër që duhet ta bësh me një videoklip. Ra se mendon se vlen si këngë. Po ku jemi të videoklipet, ato kërkojnë pak edhe për kujdesje, për dukjen, po edhe në paraqitjet e tua skenike, kush është ai që të ndihmon për dukjen tënde? E dim që motra ndoshta në këtë rast ndihmojnë më shumë. Për veshjen time, po, çdo herë është për kujdesur motra ime, domethënë butiku Bianca, cilat i falenderoj shumë, me qenë se për çdo gjë më kanë ndihmuar, më kanë ndërsa për dukjen time kam bërë kështu ndryshime, po viteve të fundit pak më gjatë studio Deti, sa Detja, cilën edhe atë përshëndes, do njëre dhe vetë mbaret. Se shife nuk kam llogari çdo herë tash. Për shembull ka ndodhur rast incizime, kam pasur 2 herë në ditë. Shkoj tash të ndrohem me dukjen time, më thon ashtu kam kaluar ndonjëherë edhe vetë. Po pasi sidomos këto incizime të vitri janë pak lodhshme për jo kanktar. Pak janë shumë të lodhshme, janë pak stresuese, shkaku asaj që duhet mendojsh një herë këngët, se shive neve këngëtarve na ka dal pak zëri shumë kështu. A juve thot që këndoni e keni shumë mirë. Mirë po, ajo është e vërtet. Me qenë se për mua kënga ajo që e boj këngën që e këndoj për punë të hollash, apo thjesht këngën e këndoj se e du. Po. Thjesht më plotëson çdo aspekt. Mirë po, nga ana tjetër ka vështirësi. Nga ana tjetër ka vështirësi, pse duhet të rregullohesh, të vishesh. Ko kalon shumë, për shembull ndodh ka 5-6 orë presim rend për t'u xhiru. Ka shumë lodhje dhe ajo, po mendoj që kur del diçka mirë, pastaj është kënaqësi. Po, patjetër. Dua pak të ndalem edhe tek prezentimet e tua jashtë vendit, sigurisht ke pas mbrëmje të ndryshme dhe jashtë. Dua të na kujtosh pse jo ndonjë ngjarje interesante që të ka ndodhur nga udhëtime, qoftë bashkë me kolegët e tu apo në ndonjë mbrëmje pse jo me fans ose diçka të tillë. Ka shumë them drejtën. Se zakonisht këngëtarët kanë kështu ngjarje interesante që ju ndodhin ose pra pas skenave ose gjatë udhëtimeve me kolegë ose batuta ndryshme. Shive, është ka raste, për shembull kam qenë edhe në Amerikë në atë kohë dhe kisha veçuar për shembull atë rrugë që kemi bënë me kolegët e mi, për shembull ka qenë edhe Besiana Mehmeti. Normal, kemi pas disa momente kështu interesante gjatë udhëtimit në aeroplan, ashtu pak. Pastaj